A e mbani mund, kishte një reagim në atë moment nga komuniteti shqiptar i Maqedonisë pasi u bë kjo thirrje dhe kishte një lloj absolutisht irritimi nga palët? Absolutisht. Mund të kujtoj një telefonat të miku tim dje pas të Arbër Xhaferit, i cili më ka marrë diku vonë natën dhe me zë shumë siç e kishte ai zë mushkërie, tha Pandelit, lutem bëj diçka. Atje është gjithë Prishtina. Domethënë në kufirin midis Kosovës dhe Maqedonisë dhe ishte një pshërëtim, ishte një ankth, i thash mos u shqetëso, do të bëjmë pa munduron dhe Arbrin unë kisha me një lërsim shumë të veçantë si individ, si intelektual, po mbi të gjitha si një njeri i cili e kishte ndjeshmërinë se çdo të ndodhte me shqiptarët në kohët që do të vinin. Dhe ajo dhe ai ankth i tij mua u bë imi dhe mund ta them me plot gojë nëse ndodhi ajo që ndodhi. Arbër Xhaferi ishte pjesë e atij mekanizmit, sepse Arbri ndërkaq funksiononte jo vetëm në marrëdhënie me qeverinë e Shqipërisë, por funksiononte edhe në marrëdhënie me qeverinë e Maqedonisë si një lloj ndërmjetësi, po themi, intelektual që pas ka qenë pozitiv për kohën. Arbri kishte shumë lidhje të forta me Prishtinën dhe këtë e ka treguar dhe fakti që Hashim Thaçi si kryeministër i Kosovës kur udhtoi në drejtim të Prishtinës me avionin e NATO-s, ai ka kaluar nga Maqedonia dhe u shoqëruar nga ishte edhe një simbolik mirënjohje në thelb. Jo vetëm, por mendoj se roli i shqiptarëve të Maqedonisë ka qenë jashtëzakonisht deciziv. Dhe mendoj që kjo është e vërtetë.